Kesh kombëtaren e krimit në burg me gjithë rezervat nuk është e kollajshme. Plus që aksesi atyre nuk mbaron aty. Nuk mbaron aty tash. Nuk kemi shumë e veçantë kesh kombëtaren? Kombëtaren e krimit me rezerva. Me gjithë rezervat. Për shembull, burgu i Durrësit nuk është burg për Altin Docën dhe tipit Altin Docën. Unë mund të tregoj një histori që ka ardhur një amerikan, prandaj thash luhet midis Evropës dhe Amerikës. Amerikas që dim ka burgje shumë treta dhe amerikanët thonë ne i fshim identitetin pra nuk mund të ngelesh lider në burg në Amerikë. Amerika të kthen numër. Pse të kthen numër? Ti jep ushqim në burgut, nuk të fut ushqim nga jashtë, që për mua është që këtu fillon disniveli. Të vesh uniformë në burgut. Ati nuk mund të jesh. Një specialist i burgjeve që kishte ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa një djalë të ri që për vepra të ndryshme penale, jo të rënda në fakt, po shumë i veshur me veshje firmato e tjera, e disi tha, ky do vazhdoj të hyjë në burg. Pse? Sepse ai nuk po e ndjen burgun. Ju duhet ta tetësoni atë si njëri. Ai duhet të, kështu që ne duhet ta nisim nga haja. Edhe unë në fakt jam për burgjet amerikane, jo për burgjet europiane, domethënë burgjet liberale. Që të jenë të ashpra në kuptimin strikt në kuptimin ligjor të fjalës. Ligjor, pa shkelje drejtave të njeriut, por në Amerikë në një emision që kam parë, burgjet konsideroheshin më duket të dytat nga vështirësia e profesionit. Pra këtu kthehemi që shpërblimet janë ordinere. E dini ju që se tham tash, themi vërtet, po të themi edhe çfarë duhet. E dini ju që një polic burgu që ka përballë një kriminal që ndoshta edhe prania atij e streson, kalon 1/3 e jetës në burg, pra nëse është brenda në regjim. As telefon, as celular, as të komunikojë me njëri. Pra, ai e bën burgun ke dhoma, ky e bën burgun tek korridori. Kështu që në këtë kuadër duhet kenë detyrimisht në një 60-70% në vështirësi rroge e tjera, për të mos thënë pasaj rastet që kanë kapur. Njëra tisën në Fushkruj, më falni, e kam pak konotacion negative, i kapi një polici vogël, kështu, domethënë trup vogël. Edhe çati bëjmë të japim në një shpërblime kështu diskutuat. I thash këtyre policisë, ç'është problemi? Gradohemi direkt me gradë apo jo oficer? Ishte niveli i fundit që më duket që kjo Fran Marashi nuk e më mend se kush ishte, thyen muret që bashkohen dhe në nivelin e fundit i kapi polici i Ullukut. Të bëj një pyetje tani. Këta trajnohen për shembull? Efektiv të policisë burgjeve apo mbetet në njëri pa punë dhe shkon bëhet policë burg? Ka një mini sektor trajnimi. Në fakt kalojnë, i marrin teste në provim, po që unë mendoj që le të themi një policë dapit nuk e di pse e kishin heqë e pas shofer autobusit, 2 metra djalë, domethënë në kuptimin. Se më kujtohet një shprehje para disa viteve, çfarë punë bën? Pa punë tha po do shkoj të vishën policë. Jo, nuk është mua ajo. Faktën për policë të burgjeve nuk e di, por për policinë e rendit nuk është mua ajo, sepse e konsideronin si, le të themi, si mjet pasurimi policinë, po policia të let varfër për mendimin tim nëse e korrekt, të varfër në kuptimin, domethënë. Kështu që pra, ju jeni ide se ai burg duhet mbyllur para burgimi i Durrësit. I Durrësit për nivelin e ulët të sigurisë që ka mund të dilni një xhiro dhe banesat janë kështu. E di, e kam parë. Ngjitur aty vetëm burg suhet ai. Në kuptimin nuk duhet të ketë një sipërfaqe profilaktike edhe në Peqin që u projektua nga italianët u bë pothuaj në dalet qytetit, ka filluar të popullohet me banesa. Shteti duhet marrë masa që atë tokën periferike ta blokojë, ta blejë. Duhet një ndryshim rrethësor në siguri në burgje, jo vetëm tek ajo që ju tha